O sa ne dillin mare nuk pusha, Kushtoj në gati punë zon, nga të rritë çadri ton. O sa ne dillin mare nuk pusha, kushtoj në gati punë zon, nga të rritë çadri ton. O punë mbrojtje kaqi më gati, nga zgjenë si asnjë e, jemi gati kur do e. O punë mbrojtje kaqi më gati, nga zgjenë si asnjë e, jemi gati kur do e. Sa ti po lulëson, kur e kërkoj mane, jetën tonë si në qytet. O punë mbrojtje kaqi më gati, nga zgjenë si asnjë e, jemi gati kur do e. Një mëngjes i zakonshëm në një familje të diktaturës komuniste. Mëngjesi fillonte duke rafitur kafen dhe duke lexuar gazetën Zëri i Popullit. Ishte një nga organet kryesore të dhënies së informacionit. Një emër më i përshtatshëm për të do të ishte edhe Zëri i Partisë, pasi kjo gazetë ishte forma më e zhvilluar propagandës qeveritare në Shqipërinë komuniste. Një formë tjetër propagandës ishte edhe televizioni. Mirëpo ai ndizi shumë rrallë, edhe gjithmonë nëse një shtëpi do e kishte një të tillë. Po ashtu edhe radio ishte një përcjellse kryesore e lajmeve. Burrat bëheshin gati për në punë, ndërkohë që gratë punonin makina qepse, bënin punët e shtëpisë, bënin gati mëngjesin, bënin gati fëmijët për në shkollë. Më pas dita fillon të rrjedhën e saj.
Duhet të ngriheshim në mëngjes që në orën 5. Të vinim te qumshi, të zinim radhën dhe merrnim apo nuk merrnim qumësht. Se vinte shumë pak. Do vinin në shtëpi, të bënin bukën fëmijës, se do shkonin në shkollë, me një shpejtësi shumë të madhe, se vinje në orën 6 duhet të fillonin punën, në orën 5:30 të zinte portieria derën dhe nuk të linde të futesh e brenda. Në orën 6 fillonte puna. Në orën, ato që kishin punë në larg, vinin që nga uzina traktorit të 21 që ka që rroba qepësia, do të vinin me shpejtësi shumë të madhe se 6 zish dhe futesh dot brenda. Do bënin gjysmë ore fizkulturë, pastaj do uleshin për në makinë. Dhe kur uleshin në makinë, nuk do të flisim as me një shoqe, kthyer kokën mbrapa se tikte makina ose doni muhabet dhe se linte njëri. Dhe kemi punuar me shpejtësi të jashtëzakonshme të madhe. Vinim me shpejtësi, punonim të bënim edhe normën. Norma ishte kolektiv shumë e madhe, me 20 veta, që edhe njëri tjetër në sy nuk duhet ta shikonim ose të kthenim kokën mbrapa. Se ju paguani? Rroba më e madhe ishte 4.500-5.000 lekë në atë kohë. Mund të arrisnje normën, mund edhe të mos arrisnje. Se kishte njërë punë apo nuk ishte, se kam punuar në rroba qepësi për të huajt. Për të huajt vinin nga Hollanda, vinin nga Gjermania dhe kishin një lodhje shumë të madhe, se në orën 2 punonin, vinte turni 2 dhe duhet të bënim normën pa tjetër. Që ta kishin të mbaruar në 2 se do fillonte turni 2. Në 2 pasandaj ishte turni tjetër mbas dite, deri në 8. Kështu që gruas nuk i mbetesh punë fare, që të bënte punë, ashtu. Çdo të diel po një ditë, njëherë bënim zbor, njëherë duhet vinim për punë, vinim në ndroqe, këtej në Kashari e gjithandej për pastrim, dhe për gruas mbetesh asnjë gjë. Kur të vinje të bëj një darkën, të bëj një drekën për më të nesmet, apo të flije gjumë, apo të lanim rrobat me dorë, se nuk ishte lavatriçe. Dhe si neve që ishim gra, nuk na binte rada të shikonim asnjëherë televizor, se nuk ta dishte koha. Po ishte i hapur televizori? Televizori hapur, se merte hapnin, domethënë, play të fëmia, po për grua nuk mbetesh asnjëherë që të shikonim asnjë lajm. Filma atëre, po të kishte ndonjë film të bukur, donim i kishin futur zhurmus se mos shikonim ndonjë gjë tjetër. Filmat e huaj. Filmat e huaj, kështu që ne stan vetes shikonim. Unë si grua për shembull, edhe gjithë shoqet e mia nuk shikojnë asnjë gjë. Po në mbrëmje shikonin ndonjë film kur ju vinte kohë? Jo, as filme asgjë, ndonjëherë që ishte shtunë e diel që vinim në kinema që shikojmë një film. Se filmat ishin vetëm shqiptar, që jepeshin për dita dhe filmat huaj, se shikojmë s'kishte asnjëherë. Se fusin zhurmusin edhe nuk shikonim asnjëherë. Po në qoftë se ju kapnin duke parë filmat huaj apo? Bënin ashtu antena dhe vinin në çatit sipër dhe vinin e kontrollonin, a hedhin ato antenat për poshtë, shikonin fëmia, jo në pleq. Si ne sa berte koha, se ishim punë, do bërim drekën, do bërim darkën. Nuk ishim kohë. Po ju dënonin? Po na thërrisnin çfaqjet e huaja, njërën tjetër, prandaj ne lërueshim se kishim frikë. Se për një gjë më të vogël ju dënonin. Na dënonin, na hiqnin në Tiranë, na çonin në përfshatra. Kështu ka qenë ajo kohë atëre. Do të ruheshet, mos flisni asnjë llaf. Kur të flisni do ta mendonje mirë, se po se mendove mirë, të merrin atëre dhe të hiqin në Tirana, ose të thërisin polici, ose të fusin bukë, çdo gjë që ta flisje me shumë kujdes. Duhet të flisje me shumë kujdes, me shoqërinë, me shoqet ose shokët e punës, se për një gjë më të vogël të merrin të fusin bukë. Ke thënë kështu një të thoshe, sa jonë një 5-6 të tira llafe, edhe kështu që të fusin direkt në bukë. Po në punë ju jep një fletrufe? Si funksionon? Po një kohë shkurt të bën një fletrufe, po s'kishte kohë për fletrufe se ishte puna me normës, deri të shikoj një të flisje me shoqe. Se tikte procesi i punës edhe nuk mund ta bëj atë punë. Edhe në punë shumë të kujdesshëm. Shumë të kujdesshëm dhe më i thoshte kur ta flisnin llafin se kishte 100 spiona që të spiononin. Prandaj që edhe kur të flisnin do mendoheshin se po su mendove edhe sikur të mos ta thoshe ta sajon ta e tjetri që të gjete anë që të hiqen a puna ose të fusin gratë ose burrat, po sidomos burrat që kishin shumë. Të gjithë kanë dëgjuar për komunizmin.
disa nga tregimet e të afërmve, disa nga librat e disa kanë jetuar vetë. Komunizmi sundoi Shqipërinë për 45 vjet dhe me ardhjen e demokracisë, kur socializmi dështoi dhe ra nga pushteti, lart gjurmë të thella. Gjurmë të cilat janë të dukshme dhe sot e kësaj dite.